në Gjermani, sekundën në shumicën e vendeve vendimarrëse të Bashkimit Evropian, predominon mendimi dhe vendimi që nuk do të ketë një vendim pozitiv për hapjen e negociatave pa u tejkaluar kriza politike. Standardet evropiane dhe precedentet evropiane e parashtrojnë fare qartë rrugën e zgjidhjes kësaj krize. Ja kalon përmes largimit të Tiranës, një qeverie tranzitore dhe garantimit të standardeve zgjedhore si hapi parë, ndërkohë që Partia Demokratike dhe opozita ka një platformë që është pjesë e një dialogu kombëtar për një reformë të thellë kushtetuese që do të garantojë balancimin e ndarjen e pushteteve dhe që kur më Shqipëria mos të përfundojë në këtë situatë ku një grup njerëzish, një grup politikanësh, një grup kriminalësh, një grup oligarkësh kanë marrë peng gjithë vendin. Zoti Rama ka humbur shansin të tregojë seriozitet në përkushtimin ndaj standardit evropian. Si mund pritet një zgjidhje përmes letrave, ndërkohë që nuk trajton problemet kryesore të krizës? Problemi kryesor i krizës është një parlament i dal nga vota e vjedhur me krimin organizuar. Problemi kryesor i krizës është rënja e gjithë institucioneve të drejtësisë, mbështjellja, kapja e gjithë pushteteve në një dorë. Zgjidhja politike që ne kemi parashtruar është rruga e vetme për të shmangur konfliktin civil, për të shmangur çmendurinë e shkuajës drejt një zgjidhje falso, moniste, prapë të diktuar nga krimi, prapë me kandidat kriminal dhe mbylljes përfundimtare të derës së Europës. Mendimin e partnerëve europian, ne do të mund ta tejkalojmë këtë krizë, do të hapim rrugën e Europës, por kjo kalon përmes marrjes së përgjegjësive politike nga shkaktarët e kësaj krize, përmes largimit të Tiranës, një qeverie tranzitore dhe zgjedhjeve të lira të ndeshme.